jam trajtuar me përbuzit të plot nga prokuroria. Dhe javët e fundit, ndje muajt e fundit, kanë treguar fare qartë për të gjithë, se frika jonë me madhe është realizuar. Mundësia për ta thënë të vërtetën u shpresë është arsyeja që u paraqet fizikisht në sallën e gjyqit. Pas një kohë të gjatë i erdhi rendi për të deklaruar dhe ishtë nën kryetarit të OVL-së së UQK-s Nasim Haradinaj. Ky që po përballet me akuza për pengim të administrimit të drejtësisë nga zyra prokurorit të specializuar, krahason këta të fundit me prokurorët e ish Jugosllavis, mes emocioneve përmendi për ndjekjen që u bë familjes së tij. Me motrën time 15 vjeçare, vllain tjetër 14 vjeçare, motrën time të vogël, e cila ishte vetëm një fëmijë në klasën 6 shkollës fillore, duke mos harruar nënën time dhe më vonë pas martesës edhe grunë time. Ku ishëm të përkosë dhe të përsekutuar nga vend dynë, që të gjithë, duke ndaluar arsimin, punësimin, ku në nështruan bugjët dhe torturat të tjera shtetërore. Haradina ju shpresë e burimit e vetme të specialis janë serbe. Me faktin se, të dhena që ju referoni me dokumentet që kanë dalë nga zyra juaj, keni vërtetuar se të vetme të burime janë ato serbe, konkretisht akt akuzat e asaj kohë. Akuza ndaj kësaj gjykate pati dhe ish kryetari i OVL-së së UQK-s Hysni Gucati, më shumë përmendi krimet të kryera nga Serbia gjatë luftës së fundit në Kosovë. Vetëm gjatë marsit, prillit, muajit e qershorit të vitit 99, mbi popullin ton janë kryer mbi 450 masakra dhe krimet e gjenocidit serb. Gjatë fjalës së tij Gucati u shpreh se është në të drejtën e tij të mbrojë vlerat të UQK-s. Gjykimi ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinaj do vazhdojë edhe të martën.